Piku i gripit u shënua në dy javët e fundit të dhjetorit dhe dy të parat e janarit. Madje dhe Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës zyrtarisht njoftoi se ai e ka kaluar pragun epidemik. E kjo dhe sërzgjatja e simptomave gripoze ka ndikuar që të rikthehet kërkesa për vaksinim sezonal. Këtë e bëri të ditur në emisionin Një Fletë Prishtina, doktoresha qendrës kryesore të mjekësisë familjare në kryeqytet Vjollca Zeqiri. Çka është karakteristike se pikërisht para se marr këtu bisedova edhe me shefën e vaksinimit, këto ditë e fundit është rritë edhe interesimi i qytetarëve për vaksinën kundër gripit dhe është shtu një fluks i pacientëve për ta marrë vaksinën. Specialistja mjekësisë familjare thekson se kësaj radhe është edhe një veçori tjetër, edhe vet mjekët i janë përgjigjur më shumë ftesës për imunizim. Se zakonisht doktorat do duhim u vaksinu të por, nuk vaksinohen, por në këtë vit kemi pas edhe rritjen e interesimit të mjekëve për ta marrë vaksinën e gripit. Pa dallim moshe. Pa dallim, pa dallim. Për shkak të punës dhe kontaktit të afërt, kontaktit përditshëm me pacient. Deri më tani janë administruar mbi 10.300 vaksina kundër gripit në komunën e Prishtinës.